Tani me qeverinë e re ka ardhur koha për vendosjen e mundësive të barabarta për të gjithë pjesëmarrësit në treg, përmes politikave reformatore dhe përmes masave ekonomike që do të kontribuojnë në rritje dhe zhvillim ekonomik dhe një standard më të mirë të jetesës. Si do ta bëjmë këtë? Besoj mjaftueshëm dëgjuhet nga parafolësit të kryeministrit zotri Zaev dhe zëvendës kryeministrit zotri Jan Gjushev, andaj nuk do të doja të përsëritem. Megjithatë, po përmend iniciativën tonë rreth tërheqjes së investimeve, ku për momentin ne si Ministri e Ekonomisë jemi duke shqyrtuar mundësinë për tërheqjen e investimeve nga diaspora, për të ofruar lehtësime shtesë diasporës tonë, të cilët do të vendosin që kapitalin e fituar me vitet të tëra jashtë vendit ta investojnë në vendlindje. Unë edhe njerë si ministri e posaçërisht unë si minister, gjithmonë do të jem në dispozicion për kërkesat e komunitetit të biznesit, do të jemi në të gatshëm për të dëgjuar, konsideruar dhe për të zbatuar idetë, propozimet dhe nismat tuaja, që kontribuojnë në përmirësimin e klimës së biznesit me qëllim të përshpejtimit të zhvillimit të barabartë ekonomik dhe për shfrytëzimin edhe përmirësimin e mirëqenieve të qytetarëve në tërë territorin e Republikës së Maqedonisë. Në këtë drejtim, shfrytëzoj rastin që u informoj se Ministria e Ekonomisë me ribalancin e fundit ka siguruar 10 milion denar për përkrajën e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, ku ju bëj thirrje të gjithë juve të interesuar të aplikoni për shfrytëzimin e këtyre mjeteve.